Të nderuar deputetë, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, grupi parlamentar G6 në parim do të përkrah këtë liq, por, duke pasur parasysh të pjesart e komunitetit rom i kanë humbur pronat e tyre duke u larguar nga Kosova që më herët, mendojmë se tek pronat e komuniteteve pakis duhet të fokusohemi më tepër përmes ligjit, duke pasur parasysh se shumë prona janë inexistente tani të komunitetit rom në Pej, Prizren, Mitrovic, Prishtin, Gjilan e kështu me radhë, se me dhe njëherë në parim ne duhet të përkrajmë këtë ligj, por duke u fokusuar më tepër në pronat inexistente të komunitetit rom të cilët tani më i kanë humbur pronat. Ju faleminderit. Faleminderit.